A ti që kena pos një rast, e shumë njërë një mesaj të të përshëndetje Riz. Të të kom të si marë soma shpetit ti me prej flokt, për shkak se para një muje, jom të qjetë dikën tjetër, edhe më ka dolë ftyre e vërtet edhe uftuf gruja për meje. Ta shqiptarë të jena mësuna, vjen të të bëm i flokt si David Beckhamit, na të i bojnë si Beckhamit flokt, po na hunë nuk mënu me ta bo si tina, as vesht me t'i palu si tinaj. Edhe është një gjatë tjetër, a i zhdry prej Rolls Royce-it, kjo zhdry prej Goldyshit, sa derdë një fmi, një vjeqe gjys, ertha, a komën si marë në morë zanata, po ta. Ja këna bo venin, po ta shina prish me ta se a i pëthet me tomel tem, na pithojmë tomel që më në me t'bleja, po pëtën kur t'vjen me morë zanata. Nëse një klient tonin e gjon me ljugë ndorë, na t'kina bërqa dush. Nuk mënet as një klient t'joni mi hi pasulli t'ja gullosht t'ja këtine sene. Të na klienta atun me shtoga hojnë, sushi, po na në moment që të krynë premin e flokve na jashunja si doktori receptin, qa me hongër, qa me pi, qfar femne me dojnë, qysh me nëndimartë e na këtu edhe me dojnë me nëzonë, femne në gjegojnë në gjezide, me dojnë me da. Qa më ka pengu për shembol, me frizur tem s'ka dit njëri italisht, kur ka porësit ekspeso, për shembol se ka bërtit e ka... Këjtë restoranin do më thonë e ka trishtu një farforme. Unë e kom thonë edhe me një video tonë, që me frizur tonë, mundësisht duhet me full shumë pak, muni shumë pak. Qërë që për rësit i ekspresën me frizur të rizës, po së bëzë. Qërë? Kjo është fisi, gloja pa ta nuk luhet. Kjo flamuri, për flamurin s'kena që me thonë se fullin veprat për ta, është i vetëmi njëri që e ka rëzur rizën. Agoni edhe Lati, këta dy janë do më thonë bazamenti jonë. Do më thonë pa ta nuk në objektin ka. Flamurit pas ka rëzut të juaj, ta është kur po vinë klientat apo thunë që me na i pri flamurit. Po, definitivisht e ka qitë rizën për loje. Riza është të nejtë si kur Karlan që loti me pura të këshyrë ndeshjen prej tribinave. E kjo është të lunë loj tash. Apo të përqen ndeshja që është për lunë kërë? Po, që që të thëmë diqka, është i vetëmi njëri që kejtë berberat i ka bua outsidera. Kejtë i ki outsidera, pitë parë të të nëmë të dëmonë gullë së më në jepë kërkur lullë me ta. Kjo është taj. A ka ndodhë me orë dikush edhe me thëmë bëmi flokë të si që kërë? Për shemëllë si naja këtu ose? Po qërë ta shqiptarë të jena mësuna, vjen të të bëmi flokë si David Beckhamit, na të i bojnë si Beckhamit flokë, po na hunë nuk mënu me ta bo si tina, as vesht me t'i palu si tinaj. Edhe është një gjatë tjetër, a i zhdry prej Rolls Royce-it, kjo zhdry prej karaste, po së pozajte, na nuk apëm për gjësin Kosovë për shemëll, të zhdry prej Goldyshit, Goldyshit plen benzen, a i ma shumë hargjan plen se sa benzen. Edhe të të bëmi flokësit Beckhamit të rgja e ranë në përbesaj. Cilin aktor kështë pas qef me marrë dhe mja prej këta? Nashta Don Miguelis në Godfather. Qëti aktorit. Sa është qmimi i për mja prej flokë dikujna, që nuk është i famshëm? Leonit të të na për ndysh është si kur në teqe. A i kon teqe në era të sot dush i le. Veç që në sot kish. Sot kështë të zemë. Cile u konë shumë a me modhe që ta kalion dikush? Po s'ka bre shumë atë modhe, Leonit, se kur vjen njëri për shembull i martumë qëtë, me fmi. Po, a di që këna pos një rast? Qëfare? Të fundit që t'ashti, një video tonë. E shumë njëri një mesaj të të përshëndetje rizë. Të ta komë të si marë soma shpetit ti me prej flokt, për shkak se para një muje, jom të qjetë dikën tjetër, edhe më ka dollë ftyra e vërtet edhe uftuf gruja për meje. Do me thonë t'ja ke qitë ftyra në vërtet. Kja është e vërtet, Leonit edhe ordë me urgjinë se këmë këty në originalitet. A u pajtu me gru, mas dhe ktheve në originalitet. Po në moment që ta që e thionë, a di qështë kona syni me po me Leonit. A ka ndodhë që orë në i kushë dhe se ka një uft gruja vetë? Jo, ka raste ku ka ngalli që janë i sharit e ka hongër. Po, a? Po, për drejkë. Ndodhë. Ka rase tila, po s'po du mi exageru ma shumë se s'du mi qit njerëzit pozitat qia. Më nësh me kalu pak një intervist me legjende në gjitha kurav, Junior Mulli. Me këto që ta ka kalu ti? Me këto që i ka thy kej tabujat, me të që pata loja s'luhet. Apo na të kënë fillimin e karriere si berber, kur ja ke fillu qysh u kohët?
Fillimi ju kon shumë i fuqishëm, po për momentin jena të pandalshëm, jena të padiskutushëm. Qka diskutohet për frizera, për flok, për parokeriera, na vjen morë me full për ta. Që e patëm një rast për shambull, sa derd një fmi një vjetë që gjysë, dhe me thonë një rakë mi pas 14 muje, 16 ditë, erë tha, ka mund si marë me marë zanata, po ta. Tha se, mene, realisht, mene ke që është në zonë si majri në botë, po në zonë si majri në botë jo mëne, përshka këse dihet që unë jakëm prej vetë i këthizën edhe është një diçka që nuk motë me në historitë njerëzimit asë një herë. Ja bunet venin edhe të misë një vitë. Ja këna bo venin, po tash i na prish me ta se aj pëthët me tomel tem, na pithojmë tomel që më në me të bleja, po pëtën kur vjen me morë zanot. Ja, të mos ka bo sënë. është diçka që që të jena, të punë e bukës, po në rrasë se prana na i morë me tomel vetë, atërë definitivisht do të me morë me morë zanot. Në është ta pranan se të posë parasysh që ju jeni shumë. Po tashti na edhe mos me pas tomën, unë s'po ditë, duhet me këshyrë me marë najfar... Në Belgjikës najfar ljope, që kënaj t'i ka. Me qitë për masë objektit me këllot. A ban a jo? Ban, vishtan ju duhet edhe një punëtor për ljopen. Ja, dalion vetë i rojë. Se mu më ka qitë këmë penzionën e vizh me dalë mirë u ljopë, mos më ka me t'i shka tjetërëm. Qka keni ndrysh ju prej berbera aftje? Po, mua betin e kam palidhi, ato dejtë qeter shkojnero. Mua bet kam palidhi. Zbën me pagu shumë. Ja, ja, nuk është... Qëre, është një diçka tjetër, për shambull, te e vrej njërin kur... Nëse një klient tonin e gjon me ljugë në dorë, na të kina bërë qa dush. Nuk mënet asë një klient i joni mi i pasulli t'ja gullosht t'ja kine sene. Te na klient atun me shtoga hajnë, sushi, ose ka mundësi në raste ekstreme, apo ku pëtën qysh ku i marin edhe... thika. Ndryshe me ljugë me kësisane është diçka që është demodik. Se që hojnë ata? Po na në moment që të krynë primin e flokën e jashuna si doktori receptin, qa me hongër, qa me pi, qëfar femne me dojnë, qysh me nëndi marrë të naktu edhe me dojnë me nëzonë, femne në gjiko e më në gjëzi dhe me dojnë me ta? Ja, nuk shkanë. Në është të bukur të sikja. Minimalisht, gruja mënet mi posë ose femna cilin, e ngucë me frizurë tonë vis trishonja, emri i vetë. Ma shumë se trishonja është ndaljumë. Po, a ka ndodhë që u ordi kush e ka po emri në rizë dhe ka thonë su puna e ti sem, po kërë ordë, u befasu qësh ja ke prej pjotë? Qëre, senet mrekullit e egzistojnë. Ne jena mrekullia e tetë në botë. Emri R, I, Z. A. Qysh A mrekullia ledhe në Z, vre. Për ndryshe pja u japëm një kuriozitet për kejt ata që se din, kërë këna qelë më spori e Riza herë salan, kam pasor 3-4 veta me të halus atena, me lypun, se me nëshin që gatuj nga pizza, se Riza edhe pizza është ka gjemë një gjajshëm. E ta një modesht me qelë një pizzerive shën gjinja me të halus o me senën edhe modesht me kalu edhe në restoran, është diçka që mënet me të kesh ty ose ati, mirë po jenë senet vërtejta. Përveç këtë në amendon me qëllë edhe nëjë biznes tjetër me... Unë e veç një sen që e këmë zhë këtë tjetër është me donë me shqitë fara. Një sakicë në kra, me prej kungoj me shqitë fara, në diçka tjetër nuk më gjonë papo. Sëtë me dekë, sëtë më këthy në pantinë ku kom lindë, mu zhë këpë për Prishtinë së mjetë kërqë. Krejt i gëmbo. Me që e me shqitë fara më kam e të qik A do me provu me dojnë me shqipojnë? Do të masforim i bli disa hektar tokë edhe me mill normalisht kungoj tani kesh me shpizotit. Unë është me i gjithë kachme. Fara ta? Edhe ish me i shqipojnë. Ja, unë e fara që nuk e son një keve, unë e nuk e shes. Unë edhe fara ku shesën jam i veçan. Nuk shesën e fara pa lidhje. Tri farat mi ati janë, mo buksën hanë. Që kja është janë. Qam ka pengu për shambull me frizur tem s'ka dit njëri italisht kur ka përësit ekspeso për shambull se ka bërtit e ka këjtë restoranin do me thonë e ka trishtun një farforme unë e kom thonë edhe me një video ton që me frizur ton mundësish dhët me full shumë pak muni shumë pak qërë që përësit ekspeso me frizur trizës pasu bëzak qërë